Dashur miq, ne nuk kemi se si të mos ndalemi në situatën e vështirë politike që është krijuar në vend, që në fakt po i mban në ankth të gjithë shqiptarët për muaj e muaj me radhë. Kuptohet që secili nga ne ka mendimin dhe opinionin e tij personal lidhur me këtë çështje, por ama, ai që ndikon më tepër në opinionin e gjerë publik është pa diskutim mendimi i analistëve të pavarur. Dy prej cilëve unë do t'i ftoj tani këtu për debatin e radhës. Analistët. A kishit një marveshje me vete draft? Pa qire me të qitë, zoti fa, qitë e drejtësin. Me bi, jo. Po draft e po them, draft. A kishit një draft me vete? Zoti ndërëve, për qëfar drafti do kishit me vete? Kush e tha se kishit draft? E tha kjo ambasadori ose me se kamri kjo... Boshi. Po edhe bosha dhe draft nuk shkon. Boska se nuk ish draft. Për do të kuftuaj që onë kjo është fillim, kam qenë për dialogër të të rivarë. Se ndryshe, edhe mos ta kisha e brisë Sali Berisha, do ta kisha dialogë Berisha. Lutë shumë tani. Qefto? Unë duhet të thëmë diçka, ky nuk do e kishtë e me dialogë Berisha, po djallë Berisha. I mosh t'iga që Sali Berisha o një gjendo! Efto! Mimi, dakor, më tatë... Kisi këtë? E ta hodë dhe... Rije që këbët? Të një e gjithë të ti, përse jemi në travë, në travë. E dhe ti, është... A bëri si më shkjo dhe... Qyqje! Qyqje kuqike! Qamino! Sane dhe këmë fiksim! Hede! Më vjen kejt ashtë i se jemi dhe në në transvestit. Në transmetime. Kam i pyte për ju, zoti Berisha. Tani, atje, ju shkuat dhe hëngët nda, hëngët dhe da. Dajak më, është më. Shiko, dajak ka nga kë, e kanë bërë ti, e të njëse nga përë. Zoti Berisha, më vjen. Jo, duhet të shtoj diçka, ne s'kemi ngrën dajak, po kë kur doli nga darka ishte bosi katunari kush nga faqa. Po si! Unë bëjmë i kuqë sepse pja vera, zëtëri. Zëtëri, më falë... Po shiko, se në mund të bëjmë marveshje në mire bukur këtu vërë, zëtëri. Po thame vete, mund të bëjmë marveshje pa hangër një darkë Strasburg. Dhe kur shkumë aty, kalëram. I thoshe, unë folën për kutit. Ky i mbatë të sytë nga kamarjerja. I thashu, do kutit të hapë, jo thamë për që kutit e kamarjerës. Shiko! O shimane! I thashu, mos të mundo se kamarjerën e ka kapur, kushe ka kapur?
Frasi! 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 A vëndër se kisha i pyetje për e diromine. Po. Se li Birishë si mosh diga të është plafra lirja pik pyetje? Ta, ta është ka pyetje, më pyetje këtu, ti që ke pyetje, pyetje dhe mirë, pyetje mirë. Po pëti. Ta një, unë e kisha ke darka. Ta që, më basi e në gëdak, juve eq. Ah, më! Jo, më vjen kejt ta që, më vjen kejt ta që, një sekund. Juve e që rastët këtë, apo ju të dyve, ju që rastë Europa. Shiko, unë kam e dimi që nuk ishte nevoj se kush dëra që rastë e këdo që rastim. Kresërë ishte për një marveshe, po ju njeri, që vje shikon nga shalët. A erdhë me një marveshe ju se kështë? Po që... A erdhë me një marveshe, o zoti, o zoti, o zoti... Po shiko... O zëtri, a të ti bësh një pyti, zëti droma, a ti për punë... Me Leoni, të them diqka... Po që të thua shke... Po që të me thonë të e... Po s'ke që thotë e se se Libirisha o legende... Po që të thosë të e se... Hetë honë drejtit, honë të hikë hetë drejtina me misër... A me se jemi në tragë, jemi në tragë... Transvestit! Pse i ullët komët? Gridi komët? Po pse? Sa tajt gridi komët? Në vdicit... Mi, hikë ta, hikë, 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 se për shpitin nga dalë! Ku e tha, këtu e tha jo? O, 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 ta shi, një sekund, ku, ku? A ti ullim këmën? Jo, jo, një sekund, ku, ku, ku e lam, ku e lam? Me kohën për pje. Atere, në qovë se jeni dakord e ju, ti fusimi, ti fusimi... Of, no! Jo, jo. Ti fusimi i publicitet që të qetsojmë. Po që publicitet e së tri se kena për të tjerë. Po publicitet o kemë se dopim ka... Hëtë, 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 bukur. Të thash që i dore të vinë. E po... E pes se shiko si ashtë pura jive. Muë vërtet më shërben ajo. Për ku erdi darka, e di si kam shërbyrë. Sale, mos arro se e qikë si i martum. Por e s'ta shikoj, s'ka jesh. Jo, s'ka një. Pas ta i respektojmë dhe ultimatumi, pas dy javësh do shkojmë prap. Mas dy javësh, o me ty, o me mua, jo kamarire, ka mërë funet. Për të ashti, ajo, o me mua, se s'ka qiko. Kur erda këtu sa e mërzitet të vinë, jo thjesht se ty ndale grevën. Për që shmurja dhe prapa ti vlonjatit, Big Brother, ka fiton të Olta. Ja, se meriton të Olta, meriton të... Po mos ka fut Olta... Bertina meriton të Bertina. Kishtë ndale i revistë taj bukure ka marrë, ka futur atje të siftare i kërëvisti. Ashtë e mirë. Për mua meriton të Bertina. Jo, që... Kusha meriton të? Kushta Klaudia ty më? Tani për të njosh muë, ajde shkojmë flasim për kutin. Ajde... Për kutin edhe ke parasysht e pas dy javës prap për kutin dhe flasim. Ajde...